sa paguajnë. Merreni me mend, nderuar qytetar të Republikës së Kosovës, koleg deputet, një kryeministër i cili tallet me qytetarët e këtij vendi. Dhe sot deklarohet që çmimi paska qenë i tillë saqë ata nuk kanë qenë as vetëdijshëm se cilat janë fakturat e energjisë elektrike që ato i kanë paguar. Tash unë po e pyes zotin kryeministër, a e ka ditur kënë vitin 2019, kur në fushatën zgjedhore deklarohej se çmimi i rrymës është i shtrejt e premtonte që sa po të vinë pushtet do t'a ulë çmimin e energjisë elektrike. A e ka ditur që çmimi i energjisë elektrike pas ka qeni lirë, kur i njëti kryeministër sa ishte në opozit në vitin 2015, i mori gjithë popullin dhe i vendosi e ju printe protestave duke akuzuar qeverit me radhë për çmim të lartë e energjisë elektrike. Koleg, po ju pyse dhe juve, a turpnohet pak Albin Kurti sot nga këto deklarata të cilat mua si deputete e disa legislaturave më bëjnë të skuqen. Qysh mundet një njeri të tjetërsohet deri në atë mas, sa që sot të përbi gjithë ato qëndrime cilat i ka thënë këtë parlament për vite me radhë? A mundet njeri të tjetërsohet deri në atë mas, sa që t'i akuzoj qeverit për rritje të energjisë elektrike sa është në opozit, e sa po të vinë pushtet, të deklarohet se çmimi pas ka qenë aq i lirë, sa që njerës bilas kanë pas haberin, sa po paguin. A ka ma ofendim? Do thot, për bes, unë sot jam skuqur nga qeveria e cila nuk e mirë pret një bashkëpunim të opozitës, që 40 deputet duke pa gjendje në ranë me cilën është u përbalë populli. Dil kryeministër sot këshyri njerës të cilet janë të tronditur nga deklarime që sot i ke bërë këtë parlament. Dil sot pyti, a janë të vedishëm sa kanë pagu për vite me radhë, me një standard dhe ashtu të ullur, me një qeveri e cila nuk e ka rritur as një cent për pagat e këtyre njerëtve, sot deklaruat që nuk kanë qenë vedishëm se pas ka qenë shumë lirë. Pra, përbesu nuk kam koment, dhe thotë sepse 40 deputetet ashtë opozitës kanë nënshkru për të diskutu për krizën me të randë me cilën po përbalët vendi, për rritjen enorme të çmimeve të energjisë elektrike, për shumë familje cilat sot i kanë sytë kani me panë këtë parlament, qka po diskutojnë deputet? A janë këta deputet që të rritet energjia elektrike, të rritet çmimi i energjisë elektrike për familjet kosovare deri në atë mas, apo të njëjtit një seancë tëftuar nga opozita e quajnë seancë këtë? U tha sot këtu që qenë ka seancë këtë sot, brenga më e madhe të cilën sot e kanë qytetarët e këtij vendi, cilët e presin muajin, fundin e muajit shkurt, për të trëndit edhe ma shumë. Edhe unë jam e bindun që ata kanë me artë kryeministri, daj 50.2% që nuk ka di që ka votu me 14 shkurt. Ka me ditë sakt që ka me i thonë këti kryeministri kur të përbalet me faktura të rëndune, kur gjysa e pagave të njerëzve të rëndomt, të njerëzve qytetarëve të këtij vendi do të shkon për pagesën e faturave të energjisë elektrike. Pra, unë sot pyetja që